për qafim me zvëlezerve. Kështu po cilësohen nga dy protagonistet e takimit, kjo fotografi. Mirë për raportet me Sedi Ramës e Ramon Sharadinajt nuk ishin gjithmonë ka shtë ngrata. Atësarimi tyre kështë filluar pas amitit të Berlinit. Këtu kriministri Kosovës në atë kodë do të akuzant e omologën e ti shqiptar për projektim të ndarjes të Kosovës. Ma djene prezins të ishë kancelarës Gjermane, Angela Merkel dhe presidentit francez Emmanuel Macron Do të kishtë përplase verbale me styre. Kja përplasje kishte vazhduar edhe pas këti takimi, por tani në studio televizive. Ramush Haradina i kishte deklaruar se si ishte ajë që ndale idin e ndare së Kosovës të përkrar nga tha e Rama. Kam qenë fuqishëm kunder idesh ndare është dvenitim të Kosovës, që është edhe, edhe, edhe e, interesit gjithë shqiptarve një Kosovë e pandane, edhe kam qenë edhe jam kunder pra projekcioneve që janë zhvillu, me të qirat edhe kuj ka marrë pjeshë pra për ministri Rama. Për deklarata si këto, Edi Rama kështë e prala imruar pa din dhe i Kjo akuza del tjetëri gojabur në televizor, edhe ju thot i thot popullit që këta do ndanin 10 miljard. Kështë që këtë kërë i kjetë Kosovës, do të qoj në gjyqë në Kosovë. Pa din për shpifje ndaj Haradinajt e dërzoj në gjykatën themelore në Prishtinë për të atërhequr më vënë, mirë për ka që i pavendosë nuk o të regua në, në nëntorë të 2018-ës. Kuni një konferencë të përbashkët, të rama kishtë këtë përgjigje ndaj deklaratave për trati të Aradine ndaj thacit. Hashim Thaci është presidenti i Kosovës dhe komandanti i ushtrisë që ndajtë Kosovës. Kush ngre dorën dhe Hashim Thaci duke që quajtur dur është një gomar. Këto e natët, deklarata thumbua se ndë njëri tjetrit, me sa duket nuk ishin vend në tavolinën e diskutimit me së Ramas e radinajt. Ky takim e styre vje pas dy takimeve që kërë Ministri Rama zhvilloj me lideret tjerë opozitar të Kovendit të Kosovës.